Kryetaria e komunës së Tetovës ka qëndruar sot në qerdhen për fëmijë te Teks, ku ka njoftuar se kanë darë dhe 10 vendime për të punësuarat në këtë qerdhe. Si pas Arifit, kompletimi i stafit është shumë i rëndësishëm për ecurinë dhe cilësinë e punës në këtë qerdhe. Ajo që më bën po ashtu kënaqësi të veçantë është fakti që kemi arritur normalisht së bashku me angazhimin e institucionit, drejtorisë e institucionit dhe punëtorëve të institucionit, që të ndryshohen dritaret në qerdhen Tetex 2, që absolutisht e ngrit nivelin e kushteve, nivelin e izolimit dhe që tendenca jonë është që çdo vit me investimet tona të kryejm kushte sa më të mira, do me thëmë për fëmijët të cilët e kalojnë ditën këtu. Dhe ajo që po ashtu është për ne shumë e rëndësishme është që arritëm të riparojmë edhe pullazin tek qerdhja e vjetër, që ishte një kokdhimbje dhe një problem i madh, dhe në këtë mënyrë me dritaret faktikisht investimi, të dy investimet kalojnë, do me thënë njëri është afer 200.000 denar dhe tjetëri është diçka mbi 200.000 denar, që nënkupton që ne edhe në të ardhmen do përpiqemi që me politikat tona të ekonomizimit maksimal të kemi sa më shumë mjete të cilat do t'i kthejmë dhe i shfrytëzojmë për të mirën e fëmijëve. Ndërkohë, drejtoresha e qerdhes Tetex Ramie Dauti është shprehur mirënjohëse për angazhimin e autoriteteve të komunës për të përmirësuar kushtet e fëmijëve në këto qerdhe. Kjo është hera e dytë që së bashku me kryetaren ndajmë edhe 10 vendime, po kjo vazhdon, do me thënë në shtator të po këti viti, do ndahen edhe 10 vendime të tjera. Nuk do të thotë që këtu mbarojmë, pasi që me hapjen e grupeve të reja, komuna në ndihmon ku edhe punësimet janë pak ma të rehatshme ose ma letë, mundemi të sigurojmë punësuar, edhe ashtu që vazhdojmë me pranimin e punëtorve, ashtu si që kemi nevojë. Gjithsej në qerdhet e Tetovës shëndrojnë 704 fëmijë, ndërsa në kohën e regjistrimeve gjithë një kalista të pritjes, për shkak të interesimit të madh të prindërve të fëmijëve për të dërguar fëmijët në qerdhe.